Qa ki qurë? Gjithçka. Qa mëri qa ki qa po kanë? S'po di qysh me të kallzu. Falë, shqip kallzu, qa ki? Kam kapu ranë. Po pse pa qatë në ranë? Atë kom thonë për me qu ranë, jam unë që ranë thasë, të atër, të tonë, bloka, këtë një shpjetë në që të qu ranë. Kom vetë shtatzan. Qysh shtatzan? Qashtu. Kuku për ty, kuku për mu, kuku për mamin, për babin, për këtë familje, për këtë fisin, për metë tuja që e ke bo atë punë. Me këne për ato s'ka përsa përsa, kush është ai? Besforti. Cili Besfort, kap thirre telefon, kap thirre telefon me njerë, me njerë, thirre, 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 telefon, alo, thirre, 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 Besforti, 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 kush është Besforti? Alo. Besfort. Hajde, hajde, se plasi lufta këto. Si lufta, ka se, ama, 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 Besfort, Kuran, ma, kurvan, për 5 minuta po në shtëpi. Ballë qurë se që baba. Zot ju dha shnosh. Shkoft mirë. Zemër. Njerëz. A është njeri që ky? Baba. Baba, është Okej, fantazi është. Njeri. Unë e di që situata është shumë e rëndë. A, E di që kom shkaktu stres të madh. tepër, tepër. Ma shumë të zemrës tem. Po unë e kom vendos një sen. E kemi vendos bashkë me zemrën teme. Që në qoftë se që ky thmi është qik, atëhere e ka një banesë në qendër të Prishtinës edhe 100.000 euro. Ah, shumë. Nice. Pra, në qoftë se që ky thmi është djalë, hej mëre zot inshallah është, atëhere e ka një shtëpi prej meje edhe 500.000 euro. A je lumtur zemër? Po. Pra, njerëz, njeri, në qoftë se që ky thmi është dy thmi bineq, atëhere janë dy shtëpia edhe dyve ka 500.000 euro në konto. Ua. Mirë është për ne. Pra, qoftë se ti e poshtër, ke rrejt edhe nuk je shtatzan, atëherë ma mirë, ma... Jo, ka dal, edhe që ka rrejt, kap vlla ti le shtatzon, po na ratojsh e krejtve. Hajde.